Men Brahma, nisi med emissionen är Brömjes. Med temen historia i men programmen toaj. Sånt en emissionen prio då paracesim tregimin e një zonje e cila ishte sapo martuar. Diceni tregimin e plot, si që ka tregua zonja, të nderuar antar të programit, si dhe përshëndetje kanë tjekësit e këti programi. Unë jam një zonjë e cila jam e martuar para 4 viteve dhe jam nën e një djali. Unë njoftova me këtë djalin dhe isha e lumtur që takova një njeri të mirë si ai. Ishte i sjellshëm edhe me mua, po ashtu i sjellshëm edhe me prind e ti. Si dhe prind e mi i respektonte. Kur një herë nuk nervozohej, apo të qonte zërin. Kur kishim mos marveshtje, me thoshte ani se e zgjidhim nesër mos marveshtjen, se jemi me të kthjellët. Dhe kështu sqaroheshim në qetësi. Vjehri me vjehren punojnë akoma, janë në punë, ndërsa edhe burri punonte në një ndërmarrje. E respektonim njëri tjetrin gjithmonë dhe gjithmonë konsultoheshim me zveti për çdo punë që kishim. Unë isha e sapo martuar dhe s'kisha akoma një vit martese dhe nuk shkoja në punë, vetëm dihmoja vjehre në punët e shtëpis, kur kishte shumë punë. Një ditë burrit i dual një udhëtim një javor, jashtë vendit. Një ditë vjehri në rata ditë na thotë që sonte s'do jem në shtëpi, se jam i thirrur në ditëlindje të drejtorit të ndërmarrjes dhe do flej atje sepse do zgjasi deri vonë mbas natë e është shumë vonë të vij me makinë, pastaj edhe mund të jem i trullosur nga pija, kështu që më mirë të flej atje. Vjehra atë ditë kish përgatitur gjell të mira dhe na kish prunë edhe verë dhe ne e konsumume një sasi të mirë. Qëndruam edhe ne deri vonë dhe para se të ikim me fjetë, me thotë vjehra, hajde nëse flej me mua, se të dy e jemi vetë, sonte e kështu s'kemi frikë. Mirë e them, por e shija që jam e lodhur nga vera, dhe po më vinte gjumi dhe po më dhimte koka se nuk isha mësua. Po ashtu dhe njëta ishte dhe vjehra, bile asaj i mirëshin dhe këmpet, kur ecte. Shkume në dhomë të binim të flinim, dhe vjehra me thot, bjeri ti nëse flenë në krevatin tim, e unë po bje në krevatin e burrit. Ram me fjetë dhe na kishtë zanë gjumi të dyave, sa që se kishim të gju vjehrin që kishte ardhë në një kohë nate. Këte e mora vesh në mëngjes kur u zgjova. Vjehri kishte hynë në tëpi dhe kishte kenë më i lodhur nga vera se ne, dhe me sa e mora vesht me vonë ai asë dinte se kishte ardhur në shtëpi. Ka hynë brenda dhe i ka hjek të gjitha dhe është futur në krevat aty ku tjera herë ka fjet
pihra e atë, mbrëmje isha unë. Si në përëndra e kam di që i kishte ullë dhe kishte dëpërtu, por kërejt kohën unë. Kisha mendu që po ndroja. Isha në një ëndër të bukur, sa që mendoja që burri kishte ardhur nga jashtë dhe ishin në kulmin e punës. Bile edhe i ndihmoja të dëpërtonte më mirë dhe se dija se kush ishte. Vazhdova të shohi me mendimin tim, ëndra edhe më gjatë dhe pash që përfundoj dhe unë u qlirova më shumë se djesha vetën të qlirt dhe e gëzuar që kishte ardhur burri. Diku pas para, pak para mëngjesit, me del gjumi ashtu, si që isha pa të poshtme, se i kishte tret diku, dhe feshtroja dhe skuptoja çka ka ndodhur. S'më kujtohej pse isha në dhomen e vjehrëve, se dija as që me shkonte në mendje se çfarë është bërë. E shoh vjehrën që ishte duke fjet kërejt në gjitë me mua, dhe nga dal u qova dhe ika në dhomen time. Shkova në banjo, lava sytë mirë dhe po mendoja, çfarë ka ndodhë, pse unë isha atje. Kur me vonë u kthjellova dhe i mora vesh të gjitha, e pash veten që ma ka punu, por shtëbeja, zdia si të dhe proja, se s'kish faj as aj asonë. Diku mbas janë dy orve u qu dhe vjehra dhe ndjeva që shkoj edhe ajo në banjo. Doli ti them si ka fjet dhe me thot po ti nuse kur je gjuhën nga gjumi. Po i them sa ka ardh vjehri, unë e ndjeva i qela derën dhe shkova të flinja në dhomen time. E unë plaka se kam di as pak kur ka ardhë, se kam ken e turbuluar nga vera e mbrëmshme. Dikur u zgju dhe vjehri dhe na gjen të i pi kafe, dhe me thot, nuse ma bën një kafe të fort, se po me dhemb koka pak se mbrëm, kam konsumu shumë verë dhe zdi si kam ardhë. Po i thot vjehra a the që do flinja atje, po atje kam pas mendimin me fjet, por zdi si kam ardhë, as si kam hy në shtëpi, as kur gjë s'mbaj mend. I them unë ta kam qel deren, se i kera deres me dorë, e kam dëgju, sa mirë thor kënë dëgju se unë kisha fjet mas dere se s'kam dit kur gja ku jam. U lesova pak kur i tha ato fjalë, se aj stinte kur gja për rastin, dërsa ne kishim haruar qel dritaren e aj kishte hy nga dritarja. Shtëbeja, qka ishte ba, por shqyër që asnjëri se dinte se si ishte puna. Kështu që edhe sot mbas disa viteve, asnjë sen stihet përveç meje. Tani djali im është 3 vjeç dhe i ngjan vjehrit shumë. Se di, por ndodh shpesh që fëmija të ngjajnë nga gjyshrit. Ky ishte tregimi im për natën e sotme dhe njëherë ju përshëndes të gjithëve dhe natën e mirë. Shiqus të nderuar,
Ky ishte tregimi i zonjës që e falenderojmë dhe po ashtu edhe juve ju përshëndesim dhe ju lejmë takim tjetër me tregimet të reja. Miru pafshim dhe ndiqni programin ton shtoher se do mbeteni të knaqur.